Fina, a është gjithçka gati për koncertin që nis pas pak minutash? Roma, përshëndetje. Atëherë, edhe pak momente na ndajmë nga fillimi i koncertit Tas Bardhi Fytyrën, koncerti tashmë tradicional i cili përshëndon edicionin e 6 këtë vit. Dhe po ashtu pra sjell përpara nesh artistë të ndryshëm nga skena të mëdha botërore, siç është artistja që do të performojë sonte. Në fakt ajo do të ketë edhe një bashkëbisedim me publikun këtu për sfida dhe për jetën e saj, Elbenit Kajtoazi. Rikujtojmë se Kajtoazi ka qenë rishtazi pjesë e projektit 7 pikët e Maria Callas në Opera Nacionale Angleze dhe përfundoi sezonin e saj në Dresden. Për të biseduar më tepër për këtë projekt, kam të ftuar Ardian Pajaziti. Mirë broma. Mirë broma, faleminderit. Ardian, a mundesh më të tregu më tepër për rëndësinë e këtij eventi për publikun në Kosovë? Ky event ka një rëndësi shumë të madhe për faktin se artistë të formatit të tillë i sjellin brenda një audiencë për me pas rastin që me e prek suksesin edhe sfidën e artistëve të tillë. Kosova dihet që është një vend i vogël edhe kur e kemi parasysh edhe pasaportë nuk e kemi shumë të fuqishme me i krasu me pasaportat e shteteve tjera, po persona si Elbenita, si sportist, këngëtar të tjerë, jonë pasaporta më e fuqishme për popullin tonë, dhe kështu që kure i sjellëm edhe në Kosovë, kjo na sjell një kënaqësi shumë atë madhe. Ardiana, ne me njëherë pas edicionit të lajmeve, do të kemi një transmetim direkt për atë këti koncertit Tas Bardhi Fytyrën në RTK, në Radio Kosovë dhe pa diskutim që në edicionin e së dielës të emisionit Fjalë Tingu do të ketë një reportaj për këtë çarje. Faleminderit. Faleminderit edhe juve, shumë të lumtur që e kemë transmetimin live në RTK. Faleminderit. Gratë.